Gjatë 24 orëve të kaluara sipas statistikave të sektorit për punë të brendshme TEDOF, në periudhën që ka të bëjë me urdhër ndalesën për lëvizje, është evidentuar se në këtë rajon tre persona në Gostivar nuk e kanë respektuar urdhërin për lëvizje të kufizuar. Me rast tre persona janë privuar nga liria dhe ndaj tyre do të përgatiten parashtresa adekuate. Pjesëtarët e policisë sipas të dhënave statistikore në SPB TEDOF, gjithashtu kanë kryer kontrole ndaj 224 personave në izolim, TEDOF 228 dhe Gostivar 16. Dhe 249 persona në vetizolim, TEDOF 193 dhe Gostivar 56, ku të gjithë i kanë respektuar masat. Ministria e Punëve të Brendshme njofton se gjatë 24 orëve të fundit në territorin e Maqedonisë së Veriut është marrë vendim për izolim të 63 personave, ndërsa 54 persona kanë nënshkruar deklaratë për vetizolim si pasojë e pandemisë COVID-19. Policia ka kryer kontrole të personave në izolim vetizolim, ku janë regjistruar dy shkelje të masës së vetizolimit. Sa i përket ndalesës për qarkullim në 24 orët e fundit, 33 persona nuk kanë respektuar orën policore, prej të cilave 18 janë arrestuar nga policia. Ndërsa për të tjerët, policia ka marrë të dhënat e tyre dhe ndaj tyre do të merren masa konkrete. Për gjatë periudhës së krizës me COVID-19, Ministria e Punëve të Brendshme ka ngritur gjithsejt 1187 fletë paraqitje penale për mos respektim të orës policore. Në Shkup janë ngritur 342, në Strumic 197, në Shtip 164, në Manastir 158, në Tetov 124 fletë paraqitje penale.